Prania e lagështis gjatë muajve të fundit bëri që në pemtoret me moll të shfaqe infeksioni kromës, i cili preku masivisht këtë frut. Kjo solli nevojën e shtimit të numrit të trajtimeve kimike nga ana e fermerve, gjë që do të sjellë dhe rritjen e kostos së tregtimit të këtij fruti. Molla si vit paraqitet më mirë nga vitet e tjera, po na dëmtovi shumë ajo kur vini ato të shira të ndekteza, na preku pa kroma. Po na kishte prodhim, edhe mbuluam domethënë e bëm rallimin e atyre, që i nëzorëm, po mirë, të riziku ka cilësi, po që edhe nara pak, nga goditi pak kroma në mollë. I të ashtë mund të kemë berë unë 12-13 trajtime për mollë. Edhe më javë të më javët nuk kalon do me të njava pa berë me ilaqë. Kemi fatura se ku ka nështu, kemi yre edhe ditë e katërt. Kemi marë ilaqë e shu, po janë të shtrejnë të nuk, po edhe këto dapra që kemi edhur, që i kam edhur dhe dap. I kemi dap, prej organik i kam edhur, po që këto pjera të shumë që të shtrejnë. Të kishte do me të një milecire, do më dhe për ne fermerët që kemi, ishte mirë. Jo më pak se 150-200 për kile më vete mua. Do më dhe të shpezimi që me i lache, me i tera këto, ka koso, po aman të shkojmë molla, po shkojmë molla 400-450 kele verdi, aman, po si që si të vjetneve, me 200 leka nuk kele verdi për molla. Fermeri bën me dije se në ndim për të kryer në kohën e duhur trajtimet, ju kanë ardhur të dhënat e përftuara nga stacionet e prognoz sinjalizimit, një prej të cilave ndodhet në pemtoren e ti. Oftimi nga ju e marim nga ky stacioni. Ne jemi një shoqat agrinit, që aju agronomi në lajmë bëron, do më të në dite që bëjmë sërkati, ishi ko këtu atë aparaturën, e në thotë sot, dhe se duhet të futeni me këta aparat. Shkëmbi ka ngritur pemtoret me mollë prej 23 vitesh dhe është i kënaqur me të ardhurat që siguron nga shitja e këtij fruti. Ai bën me dije se pjesën më të madhe të mollëve e kanë marrë frigoriferët pasi prodhimi ishte cilësor. Unë marr rreth 200 kuintal mollë. 200, 230, si të ketë prodhimi. Unë i kam shpenë në frigorifer. Nuk kam pa dojnë problem, ka që vite që po bëmë, i kam dërguar në frigorifer, mi kam marrë frigoriferi. I kam zirë me cilë sikëshu, ato të dopta, pasaj i kam shidu këtu me këto fugona që vitë në përshatra. Kursa të mollë cilësirë, me cilësi e kam shpenë në frigorifer. Veç mollës, ky fermer kultivon edhe qershin e kumblat. Problem për fermerët, ngelet mungesa e fuqisë punëtore për të vjel prodhimin. Me punëtor kemi qenë si vjetë shumë dobët, nuk u kishin punëtor për vilën e qeshis, se po të kisha punëtor, unë do të kisha ecur akoma më shumë, se kur arrivi që nada, krimbi që nara, unë atyre kisha ecur gozalat, e po të kisha punëtor, s'kisha, unë kisha 4-5 punëtor, me 4-5 punëtor nuk e përballonja dot. Ka një kuja shteti në veç mua, me ibrim nga 20.000 leka, nga e kishim nga 10-15, 20 ja bem, edhe nga 25 po ibrim, ajo që vilte mirë, po nuk u kishim mirës. Nga ana tjetër, rreshtjet e fundit dhe ulja e temperaturave kanë ulur stresin e bimve dhe ndihmojnë në rritjen e frutave dhe prodhimit. Qarku i Korçës prodhon rreth 120.000 tonë moll në vit, sasi e cila shitet kryesisht në tregun vendas e më pak në vendet e rajonit.